Radio 1 sjell për ju Historinë e Vargjes nga Hafiz Ali Korça. Punrat e Isait. Paqja e Zotit qofë mbi të. U rrit mjaft me të keqia se e ngisnin jahudia. I thoshin fjalë të rënda që si ngre do të fare pëmba. Prej gojës e ti, likësh zdelte, në vogë të kalbur shkelte, gojë e ti mjalt i pikonte, i qeshte nuri kur shkonte. Si se linin jahudejnët, gjithë e ngisnin faqezejnët, zuri hindin nga mërzia, atje i shkoj djalëria. Nga budistët mësim mori, Zoti faqe bardhë nxori. E bëri Zoti vërtet pejgamber që në 30. Shëriat me vete spati, punonte si thoshte urati. Si vinte vesh jahudinjt, po flisnin si qiliminjt. Rrugën e kishin krejt lënë, djallëzit kishin zënë. Ç'është feja ma se dinin, si pule shushatur vinin. Valinjt e Romës që kishin, fejën fare, ja u prishin. Botë tërë në çdo anë nga një krah zënë kanë, me të liga fort ngarkosur, errësira fort plakosur. Zdinin se qullë të zënë, tërë lahosur qenë. Ishin të madhe nevojë për një, fenë t'ju tregoj. Ndë një kohë të këtil, ju pru Isai në gjilë. Isai pat mëndje të ndritur, që kur ishte fosh një mitur. Qysh fliste në djep kur ishte, edhe profet ato kishte. Ju thosh, ju kam sjell unë, nga Zoti të madhe pun. Prej balte krijoj zoq vet, i fryj fluturon me flet. Të verbrit edhe pikalecët, u lokët edhe me mecët, me një frymës i shroj tërë, sheshit i kam për të bërë. Të vdekmin e ngre nga vari, let i ketë mbirë bari. Ja u gjetë në shtëpi i qkini, qpunoni, qhani e qpini. Zoti fuqim ka dhenë, pa qitur nga goja zënë, punën une kam baruar, por s'më njihni o të uruar. Veta vetëm një duzin, ja njohë në profetësin. Të tjerët nuk ju afruan, spatën turp fort e qënderuan. Fjalë të liga mas lanë, të tëra shpirtit ja thanë, këto magji ku i nxure, apo prej hindi i prure. Kësisoj fjalë ju fliste, por se edhe t'ja ungjiste, por të besuar se kishin, se ata treqi veti ishin. Ta delte jashtë zguzonte, kushta shikte e trazonte. E mërzitnin fort me fjalë, por se si pështete një halë. Kjo ish më e madhe qudia, që te uratnë, jahudia, e kishin shumë ndëruar, mjaft e kishin shkatëruar. Ju thoshte Isai urt, hishti dorë o mëndje shkurt. A jetet që njiz të vetë, qërojni nga si çdo fletë. Libri që lor nuk ndëronet, si ka zbritur do të mbëronet. Si kur të prisni një fjalë, u bëtë vëlla me djallë. Si vun vesh jahudia, pra i malkoj perëndia, i malkoj Zoti vërtet, shkuan gjithnjë të atë pjetë.